Donte të më kujtonte rastet ngjashme, sepse ne nuk e dim sa të shpeshta janë këto raste. Dritan Mezini, nuk e di nëse ju thot emri gjë. Dritani ka qenë një sipërmarrës, fshin truri, kalon, po Tan Mezini ishte një tjetër ngjarje tronditëse e të njëjtës natyre. Dritan Mezini, një sipërmarrës i cili në darkë kishte qenë një takim biznesi me Edi Ramën dhe me një panel të madh njerëzish takimet e biznesit. Në darkë mbaron kanë nxjerr foto gonxhe etj etj. Ishte një njerëz që nuk ishte as i majt as i djathtë, ishte me të gjithë. Shkon në shtëpi, pozitiv, aktiv, energjik. Ti e njeh, e ke njohur. Unë e kam njohur relativisht vonë, por kam parë se sa energjik ishte. E kam njohur në një grupim vrapi që bën bashk biznesmen super të pasur, gazetar më pak të pasur si puna ime etj. Ishte një njerëz motivues, shkon në darkë në shtëpi, kam një problem, kam një problem. Mbaron atje. Kështu që desha të thoja, desha të sillja këtë rast, një njeriu shumë të njohur dhe pozitiv. Ardiano Soja, ishtë drejtori i gazetës Panorama, 20 e pak vjetë, Çarja Aorte, për vite me radhë pjesë e medias shqiptare, kështu që... në vitin 2013 në rrasë, nuk gaboj, po pak a shumë në të njëjtën moshë. Ndjes pas Sokol Oldashi, ishte pak a shumë në të njëjtën moshë. Pavarësi se ishte aksident. Pa, ishte aksident i një tjetër natyre. Po, Olli, po flasim për rastet që tha doktorit të historive të ndarjeve nga zemra të... Po pra, të, thash, ja, se e ta exaurojmë pak me që pra, kemi doktorin dhe doktorin sot këtu. Ardiano Soja ishte rast identik i Çarjes Aortës. Dakor, po përmënde Sokolin që është një histori tjetër, është histori aksidenti. Kemi Çarjet Aortës në mosha 44 Gerti, 52 Tani, zotrin që përmënde nuk e mba... Pra do më thënë jemi të kjo dhe histori që kur kam dëgjuar nga ta afë me Dritanit, që s'kishte asnjë gjë, asnjë shenja, dhe prandaj... Kur... Për mjekët, për kardiologët, këto janë pjesë e statistikave dhe normaliteti, po a janë kaq të shpeshta? Dhe a është normalit janë kaq të shpeshta? A ka një ndryshim të trendit të vdekshmërisë nga smundjet kardiake tek moshat e reja? Ne konsiderojmë 40 vjeç, 44 vjeç, shumë të rinja, është kjo një normalitet, apo duhet kemi më shumë vëmendje tek kjo grup mosh? Po, po. Dhe me thanë në njifen, ateroskleroza të hershme, kuptimi në blokime të arterjeve koronare, arterjeve që ushqejnë muskulin e zemrës, edhe në mosha 9-35 vjeç, me stilin e jetesës të pashëndetshëm që është si tush përhapur në shoqërinë tonë, ne kemi parë edhe shumë të ri që kanë ardhur me infarkte të zemrës ose i kanë shpërtuar për fat vdekjes së papritur e tjerë. Kështu që ateroskleroza, për shembull duhani, po themi, është një vesë i përhapur në të rit sot. Predispozicioni genetik, domethënë disa e kanë. Përdorimi i kokainës, në disa raste. Është shumë aterogen, dhe më hani veshen të gjakut me plaka, dhe ato plaka një moment mund të qahen, mund të trombozohen, një moment tjetër mund të spazmohen, që pra të ngushtohen ena gjakut, pa tromboz, por të qëndroje ngushtuar për një kohë relativet, mjaftushme për të dhe një aritmi të zemrës. Që... Ka gjasa që përveç gjithë tyre shkaqeve, kjo jeta në tension, depresion të përditshëm, që ne bëjmë, se cili në fushën e vetë. Ashtë më tepër politika, po media, po pa tjetër ju në fushën tuaj, një tension i përditshëm, ndo njeri pa kuptueshëm, të jetë një nga shkaqet e rritjes së vdekshmërisë tek të rinj, qoftë nga arrestet kardiake, me që po flasim sot për një tronditje të tillë. Tjetër, ezaurimi fizik edhe si thosh stimulimi autonomik për adrenalina e vazhdueshme, mos pasja një ekuilibri midis punës, stresit dhe pushimit edhe si thosh aktivitetit fizik, kushtimit të kohës për veten, patjetër që janë faktor inflamator, pra rrisin inflamacionin brenda organizmit dhe nxisin procese. Mund të na ekspozojnë. Mund të ekspozojnë në hipertension, mund të ekspozojnë në aterosklerozë të hershme, mund të ekspozojnë në aritmi. Janë ato faktor patjetër. Por edhe pa këto faktor, vdekjet e papritura janë, nuk janë të shpeshta në të rrit, janë 3 në 100.000 raste, dhe më thanë, nuk janë të shpeshta për fatë, por janë, edhe kur ndodhin bëjnë shumë bujë, sepse si ndodhin një subjekt pa smundje.